Në trupi i pajetit të rriut Besmir Qolaj i cili u gjeti mbytur në igumenistë të greqisë para disa ditësh. Familjarët e viktimes kanë kërkuar që t'i bëhet ekspertiza mjegoligjore dhe për këtë specialist nga Tirana kanë bëritur në qytetin e firit për të bërë autopsin. Si pas ekspertizës mjegoligjore nuk janë konstatuar shenja dhune në trupin e Besmir Qolajit teksa raporti konfirmon se i ka pësuar vdekjen për shkak të mbytjes. Viktima është parë në det nga një anje që ka njoftuar policin portuale të igumë teksa në duar të të riu janë gjetur shishe plastike të cilat e ndimonin atë për të qëndruar në bihuj. Pas ekspertizës trupi të riu është shëndërguar në vendlinjen e ti në fshatin po janë të fjerit. Katër djemë, dy nga dursi dhe fjeri, unisën për të kaluar nga greqie ilegalisht e kësa më pasur raportua në e të riu nga fjeri. Familjarët e ti kërkua ndime në shtetit shqiptarë për të reqen e trupit për shkak se nuk ishi mundësi financiare, një veprimi cili u konkretizua bashkë me autopsin.